Jemi rikthyer në hapësirën e intervistës. Në pjesën e parë do të flasim sa i përket konfliktit Izrael-Palestinë dhe më pas do të vijojmë me integrimin evropian për vendin tonë. Në lidhje të drejtë për drejtë me Skype kam zotin Spartak Topollaj, diplomat. Faleminderit zoti Topollaj që jeni në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Euronews. Faleminderit për jush. Fillimisht për ta nisur ashtu si kundër lançova më herët këtë intervistë me konfliktin në Izrael-Palestinë, tashmë ka mbi 133 të vdekur në Palestinë, duke qenë se numrat vijojnë gjithmonë fatkeqësisht duke u rritur dhe 8 në Izrael. Si e shikoni qëndrimin e perëndimorëve dhe SBA-s në raport me palët? Po, ndoshta duhet një hyrje e shkurtër, besoj do më lejoni, sepse ky konflikt i ka rrënjët e thella në histori, në dekada, mos them dhe në shekuj. Dhe si i tillë ka marrë për masat që bota demokratike, perëndimi, çdo ditë më tepër është i shqetësuar për agravimin e situatës në rajonin e lindjes afërme, lindjes mesme, ose më saktë për konfliktin arabo-izraelit dhe në veçanti konfliktin e fundit palestinezo-izraelit. Në këto rrethana mund të themi që ky konflikt ka përjetuar disa etapa të cilat janë kulmore në historinë e marrëdhënieve mes arabëve dhe izraelitëve dhe hebrejve, por ato më të shquarat janë që nga momenti kur është formuar shteti izraelit, pra në 1948 me kryeministin e parë David Ben Gurion. Ngjarjet që janë zhvilluar, thash edhe një herë, kulmojnë në këto vite 48, 56, 67, 73 dhe në vazhdim. Ndërmjet tyre ka pasur dhe momente akordesh, marrëveshje për paqe midis palestinezëve dhe izraelitëve, midis Egjiptit, Jordanisë, gjithashtu dhe Izraelit, por përgjithsisht konflikti ka mbetur i hapur ose si themi ne i ndezur. Në 48-ën lindi dhe ajo lëvizje e quajtur nga arabët lëvizja Nabkah, që do të thoshte katastrofa. Momenti i formimit të shtetit izraelit nuk u pranua nga arabët e në mënyrë të veçantë nga palestinezët. Mirë po e drejta jetike e popullit hebre, natyrisht një popull që i përket dhe i lashësisë në kryeqytetin e tyre në Jeruzalem, lindën dhe 3 fetë e mëdha të njerëzimit dhe nuk mund të injorohet e drejtat për të ekzistuar dhe drejtat për pasur shtetin e tyre të izraelitëve. Aq më tepër që ata përgjithsisht gjatë historisë u goditën ashpër, goditje e cila kulmoi në mënyrë të veçantë gjatë periudhës nazizmit në Gjermani, ku u zhvillua dhe famkeqi Holokaust, shparosja e të paktën 6 milion hebrejve në kampet e të mërshme të përqendrimit nazist. Por të njëjtin fat patën hebrejt edhe në Bashkimin Sovjetik Stalinian. Mos themi edhe më përpara, po të paktën në Bashkimin Sovjetik Stalinian dhe në disa vende të tjera. Dhe më në fund, mbas 48-s kur do u formua shteti izraelit, ata patën të drejtën të grumbullohen në trojet e tyre, të krijojnë qytetet e reja izraelite, vendosin në fillim kryeqytetin Tel Aviv dhe aktualisht me vendim të Knesetit dhe të presidentit të Izraelit si kryeqytet legjitim. Izraelit njihet Jeruzalemi, ku edhe Kosova ka pranuar ta njohë si kryeqytet Jeruzalemin. Kjo është si hyrje. Mbas 48-s, në 56-ën, konflikti shpërtheu për shkak të shtetëzimit të kanalit Suezit nga Egjipti i presidentit Gamal Abdel Nasser, një filo sovjetik, i cili, kur bëri shtetëzimin e kanalit që deri në atë kohë administrohet nga franko-britanikët, ndaloi dhe kalimin e anijeve izraelite nëpër kanalin e famshëm të Suezit, një port e jashtëzakonshme dhe shumë e rëndësishme e kalimit të anijeve dhe tregtisë botërore, të cilën e provuam para pak javësh kur dhe u bllokua nga një anije, se pati humbje deri në 7 miliard dollar. Natyrisht, izraelitët nuk e pranuan dhe franko-britanikët jo,
dhe kështu shpërtheu konflikti i dytë. Ndërsa në konfliktin e parë ishte mbreti shqiptar Faruku, në atë kohë, në krye të shtetit egjiptian, dinastia shqiptare e Mehmet Ali Pashës e sundoi Egjiptin në 10 mbretër për 150 vjet me radhë, nga 1805 deri 1952, kur generali Nagib dhe kolonelët Nasser, Ahmer dhe Sadat organizuan ngrushjen e shtetit gjatë një kohe kur mbreti shqiptar Faruk, ishte në vizitë në Itali. Më vonë, siç dihet nga historia, mbreti Faruk po në Itali u helmua dhe vdiq në moshën 45 vjeçare në vitin 1965. Lufta e tretë, që njihet si lufta e 6 ditëve, ishte lufta e qershorit 67, ku Izraeli me një sulm rrufe tip blitzkriegu gjerman kushtoi pjesën më të madhe të territoreve që edhe sot natyrisht i synon. Bëhet fjalë për Sinajin, Cisjordanin dhe Malësit Golan në Siri. Kjo luftë, kuptohet, përfundoi në favor të Izraelit dhe ai i pushtoi këto territore, i mbajti të pushtura deri në luftën e famshme të Yom Kippurit, që ka marrë emrin nga festa zyrtare fetare e Izraelit, e hebrejve. Qartë. Këtë luftë në fillim fituan arabët, u bashkuan forcat arabe, ishte një sulm që çuditërisht agjencia nga më të famshme të inteligjente të botës, Mossadi, nuk e parashikoi dhe pastaj e rimorën veten edhe natyrisht me krijimin e një ure ajrore nga baza Torrejon e Spanjës, erdhën në Izrael, bombarduan në pjesën arabe dhe u vendos përsëri armpushimi. Edhe kjo luftë mbaroi. Mbas kësaj lufte janë bërë përpjekje të mëdha për paqe. Në mënyrë të veçantë është angazhuar Amerika. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë të interesuara për paqe. Dhe pikërisht sot ka mbritur i dërguari i posaçëm i SBA-s në Izrael për bisedimet për arritjen e një armpushimi. A besoni se do të ketë një rezultat? Mendoj që hë për hë jo. Edhe fakti që emri që është në krye të dërgatës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Amr Hadi ose Hadi Amr, nuk përbën një emër me reputacion të madh ndërkombëtar, politik dhe diplomatik, se zakonisht në raste të tilla ndërmjetësuesit, interlokutorët janë personalitetet të mëdha të politikës dhe diplomacisë që kanë një autoritet. Mendoj që kjo është një hap i parë i Shteteve të Bashkuara dhe i administratës së re të presidentit Biden. Por ajo që duhet të them, edhe që patjetër ka rëndësi, është edhe vetë qëndrimi i vendeve arabe, në mënyrë të veçantë i Egjiptit, që është fuqia më e madhe arabe, shteti më i madh 100 milionësh, shteti me një histori rreth 5000 vjeçare dhe që është autoritet i madh jo vetëm brenda Ligës Arabe, por edhe brenda vetë kontinentit të madh afrikan. Presidenti egjiptian Mohamed Sayed Hussein Khalil Abdel Fattah al-Sisi, një ushtarak i njohur i forcave të Egjiptit dhe më pas edhe kryetari i shërbimeve sekrete të ushtrisë, shefi shtatmadhërisë egjiptiane të ushtrisë dhe tani president nga 2014, kërkon natyrisht që të ndërmjetësoj ai për konfliktin e ri arabo-palestinez. Por sa janë të sinqertë egjiptianët dhe disa nga vendet arabe me Palestinën, kjo është një çështje që ha diskutim. Ajo që duhet të them unë dhe që është e papranueshme për politikën palestineze, për autoritetin e shtetit palestinez, për vetë presidentin aktual Abu Mazen, është kjo. Shqipëria e njohu Palestinën që në 1988. Pra, por sa ishte shpallur Palestina si shtet dhe ishte pranuar autoriteti i shtetit palestinez. Në mënyrën më të çuditshme, me gjithë ndihmën e jashtëzakonshme brenda mundësive të një shteti të varfër që në kohën e regjimit komunist në Shqipëri, Shqipëria ofroi ndihmë të madhe për Palestinën, në armë, municione, logjistik, stërviti me dhjetra dhe qindra ushtarak izraelit, palestinez dhe shumë student palestinez studiuan në Universitetin e Tiranës. Kjo ndihmë çuditërisht, jo që nuk i është njohur, po mund të them edhe i është mohuar me heshtje,
nga ana e Palestinës. Në atë kohë, mua më kujtohet mirë, se tash edhe moshën e kemi që i mbajmë në gjërat, faqja 4 e gazetës Zëri i Popullit, më të madhes dhe vetmes gazetë zyrtare që kishte në atë kohë të partisë dhe të shtetit, mbushej vetëm me Palestinën, Organizatën për Çlimin e Palestinës, Arafatin, Al-Fatahun e tjerë. Në Shqipëri erdhi numri 2 i Palestinës, Abu Jihad, Al-Waziri, dhe më vonë, atë viteve demokracisë, erdhi dhe vetë lideri historik i Olpit, i Organizatës për Çlimin e Palestinës, Yasser Arafati. Çuditërisht, Palestina dhe diplomatët, politika dhe diplomatët e saj kanë mbajtur qëndrimin më refraktar. Do më falni për shprehjen, por më të pabesë dhe më të poshtër ndaj gjysmës së kombit shqiptar. Ata, në mënyrën më paradoksale, vazhdojnë të mos e njohin Kosovën të pavarur dhe të deklarojnë në mënyrë të veçantë 2 ambasadorët më të egër në qëndrimin antishqiptar janë pikërisht ata ambasadorët të Palestinës në Moskë dhe në Beograd. Kjo është megjithmonë është paradoksale, është e papranueshme dhe unë kam pasur rastin t'ia shpreh këtë jo vetëm sepse ne në Kairo, ku unë shërbeva për rreth 5 vjet, mbulonim patjetër dhe Palestinën, Sirinë, Jordaninë dhe Libanin, pra dhe 4 shtete aziatike plus shtetet e Afrikës, dhe ja kam thënë sekretarit të përgjithshëm të Ligës Arabe, Nabil El Arabi, ish ministër i jashtëm i Egjiptit, sepse të gjithë kryetarët e Ligës Arabe, sekretarët e përgjithshëm të saj, janë ish ministrat jashtëm të Egjiptit. Fillon me Boutros Ghalin, Amr Musën, Nabil El Arabin, Muhammad Abul Geitin e me radhë. Dhe zoti Tobullaj, si e shihni qëndrimin e Shqipërisë, e cila i kanë dalë në mbrojtje pra Izraeli duke dënuar sulmet e Hamasit Palestinës, ndërkohë që aktivistë në Kosovë ditën e djeshme kanë zhvilluar një marshim paqësor për palestinezët? Po, do ta them edhe këtë vetëm 30 sekondat që ta mbaroj idenë që kisha. Në takimin që bëm me sekretarin e përgjithshëm Nabil El Arabi, për cilin unë kisha informacion që është vjerri i një palestinezi, dhe natyrisht kisha edhe anën personale dhe familjare të emocionit dhe qëndrimit ndaj kësaj çështje, unë i quam ftesën për 100 vjetorin e pavarësisë, ishte nëntori i 2012-ës, ai më priti me këmbë të para, bile them të drejtën isha gati të ngrihem edhe nga koltuku, sepse e kishte hallin pse Shqipëria kishte abstenuar dhe ankohej shumë për qëndrimin e qeverisë tonë dhe të kryeministrit profesor doktor Berishës. Atëherë unë i thash, nëse pas ka abstenuar, po të më kishte pyetur mua dhe natyrisht edhe ambasadorin zotin Domi, nuk do të habitesha, po unë do të mbaja tjetër qëndrim, ai natyrisht na merr mend ne dhe vendosim ne, vendos ai, por unë do të votoja kundër. Pse tha? Po si pse, i thashun. Mora celularin, ja tregova deklaratat e të 2 ambasadorëve në Moskë dhe në Beograd. Ai ngeli shumë ngushta, nuk e dija, si thash nuk e di, sekretari i përgjithshëm i Ligës Arabe, antare e cilit është Palestina, dhe ti e vjerri një palestinezi, nuk e di ka çfarë deklarojnë 2 ambasadorët e tu, ose ambasadorët palestinezë në Moskë dhe në Beograd, që hapta stan nuk do ta njohim kur Kosovën, ajo ka qenë, është dhe do të jetë për ne pjesë e Serbisë. E vërteta është krejt ndryshe, asnjë lidhje nuk ka kombi shqiptar me Serbinë, territoret shqiptare dihet që u ndan për gjysmë, u shkëputën nga trungu i Adheut, gjuha, kultura, traditat, çdo gjë s'është e përbashkët me serbët, dhe është e njëjta gjë, dhe këtu është paradoksi që një popull që lufton për lirinë e vet, një popull që do shtetin e tij dhe lufton kundër Izraelit, mban doppio standard, qëndrim të dyfisht, 2 fytyrësh, hipokrit ndaj shqiptarëve. Prandaj kjo nuk pranohet. Tani, lidhur me pyetjen që më bëni, ajo që është befasuese, dhe kjo duhet pranuar dhe shqetësuese, dhe kjo duhet shqetësojë dhe politikën shqiptare ande dhe këtej kufirit, Tiranën dhe Prishtinën, është qëndrimi i ca, më fal për shprehjen, i ca karafilëve, të cilët dalin në mbrojtje të politikës, jo të popullit palestinez, sepse në mënyrë absolute as më shkon në mend as mua, besoj dhe asnjë shqiptari që të dëshiroj të vriten popullsi civile, aq më tepër gra dhe fëmijë, siç edhe ka ndodhur, por
që të përkrahësh Palestinën pa i kërkuar asaj të njohi përfundimisht Kosovën si shtet i pavarur dhe luftën e drejtë të popullit shqiptar kundër genocidit, masakrave, krimeve, përdhunimeve, djegjeve dhe shkatrimeve të kryekasapit të Ballkanit dhe Goebbelsit të Miloševićit, ai ishte Miloševići dhe Goebbelsi i tij ishte Vučići, dhe këtu do të shtoj që është e papranueshme që kryeministri jon deklaron se Aleksandar Vučić, ai dhe emrin nuk ja thot të saktë, ja thot Aleksandar, e ka Aleksandar, është miku im. Si që nga mik Goebbelsi i Miloševićit. Në kohën kur ai ishte ministër i Miloševićit për propagandën dhe informacionin, në fakt për dezinformacionin, Vučići gënjeu gjithë botën për krimet e mëdha, genocidin, masakrat, përdhunimet, djegjet, shkatrimet dhe deportimin e 1 milion shqiptarëve. Që shqyr ishim ne, shqiptarët e Shqipërisë dhe të Maqedonisë, që i pritën dhe i mbajtën për javë të tëra derisa ndërhyri NATO-ja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me bombardimet deri dhe në Beograd dhe u kthyen në trojet e tyre. Qëndrimi i atyre shqiptarëve që protestojnë kundër Izraelit është absurd. Jo vetëm se Izraeli njohu Kosovën, është një hap i madh dhe i rëndësishëm, sepse Izraeli ka reputacion të madh ndërkombëtar në mënyrë të veçantë lobi hebre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe në shumë nga vendet e Europës perëndimore është i fuqishëm dhe influent. Qartë. Është i papranueshëm. Ne nuk kemi pse i qajmë hallin politikës palestineze. Popullit palestinez, po. Ne duam paqen në mirëkuptimin dhe zgjidhjen me negociata dhe mirëkuptim midis të dy popullave. Por, të qash hallin autoritetit shtetit palestinez që mban një qëndrim kaq të pabez dhe të poshtër ndaj gjysmës së kombit ton, kjo është absurde dhe është një paradoks shqiptar me motive arabo-islamike të papranueshme për islamin moderator shqiptar, për muslimanët shqiptar që historikisht janë njohur për moderacionin e tyre dhe që kur nuk kanë ushqyer, më falni, dhe nuk ushqejnë terrorizmin. Prandaj, ky qëndrim që mbahet nga disa shqiptarë, natyrisht, është i papranueshëm, duhet dezaprovuar, s'mund të jemi kurrë dakord. Ne duam që të zgjidhet konflikti. Besoj se administrata e presidentit të ri Biden do të mbajë një qëndrim që me sa duket do vi duke u thelluar dhe duke marrë rëndësinë e duhur, edhe me negociator dhe interlokutor të rëndësishëm të politikës. Nuk përjashtoj dhe vetë sekretarin Blinken të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe politikanë të tjerë të rëndësishëm të rajonit. Dhe nga ana tjetër, nesër mbahet mbledhja e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për sa i përket konfliktit mes Izraelit dhe Gazës, cili mendoni se do të jetë qëndrimi apo deklaratat e përbashkëta të kësaj mbledhje? Sigurisht së fundmi OKB-ja ka deklaruar se raketat e përdorura kundër civilëve mund të përbëjnë krime lufte. Tani e vërteta është kjo. Një numër pafund raketash janë lëshuar nga Hamasi, dhe kjo duhet theksuar që midis palestinezëve Hamasi është organizata më ekstremiste. Dhe meqense ata kanë fituar edhe 2 zgjedhjet e fundit, ato kanë rol përcaktues. Dhe jo më kot Izraeli me anë të një loje mjaft inteligjente i mashtroi disa nga liderët ushtarak të kësaj organizate, shpeshherë quajtur terroriste, Hamasi, ashtu si dhe Hezbollahu, dhe duke mobilizuar rreth 7.000 trupa toksor, plus ushtrisë së rregullt, duke bërë gati ose vënë në gatishmëri tanket e artilerinë e tjerë dhe aviacionin, atë më shumë këto forca toksore, ata menduan se mund të hyjnë në Gaza trupat toksore izraelite. Në të vërtetë, ndodhi e kundërta. Trupat u ndalën në kufi dhe bombarduan avionët. Duhet të themi që aviacioni izraelit është jashtëzakonisht i fuqishëm dhe ka avionët më të sofistikuar. Bile flitet, sa është e vërtet, këto janë çështje që pak veta i din, që Izraeli të ketë në posedim dhe avionët më të sofistikuar në botë, F-35, që Amerika akoma si ka vënë vetë në përdorim se s'ka pas ku t'i përdori, por natyrisht i ka dhe i prodhon. Plus F-18 dhe avionët të tjerë. Dhe ata kanë bombarduar. Bile u arrit deri atje sa është bombarduar, janë bombarduar
edhe zyrat e Associated Press International, agjencisë madhe lajmeve amerikane, dhe të Al Jazeera së famshme të agjencisë madhe dhe televizionit të famshëm të Katarit. Dhe mendohet që numri të vrarëve po i afrohet deri tani nga ana palestineze 150, janë rreth 30 e sa fëmijë, janë 20 e sa gra, dhe nga ana izraelite numri është rreth 10, 9 ose 10 të vrarë. Askush nuk i do të vrarët, askush nuk mund t'i miratoj të vrarët, sepse janë jetë njerëzish që nuk kthehen më në mënyrë të veçantë të papranueshme jeta e fëmijëve dhe e grave, se tjetër gjë janë ushtarakët që janë nisur për të luftuar dhe kanë llogaritur dhe koston e jetës së humbur të tyre, por fëmijët e papajshëm edhe gratë është e papranueshme. Askush nuk është dakord. Mendoj që forcat e mëdha ndërkombëtare, fuqitë e mëdha ndërkombëtare, dhe në mënyrë të veçantë organizmi kryesor ndërkombëtar, Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, nesër do të mbajë një qëndrim më të fortë dhe duke mos miratuar raketat që lëshohen nga Hamasi drejt qyteteve izraelite, por duke pas parasysh që dhe dhuna ose përdorimi disproporcional i forcës nga Izraeli, edhe ky mund të jetë të i kaluar dhe kështu që duhet gjetur një zgjidhje. Unë mendoj se zgjidhja do të vijë, siç edhe ka ardhur shumë herë, por ajo që nuk pranohet është kjo. Në vitin 2021, në dekadën e tretë që sapo ka filluar të shekullit 21, nuk mund të pranojmë një gjë që historia ka provuar se ka sjell tragjedi dhe drama pafund. Janë humbur miliona jetë njerëzish. Përderisa një ditë do të vendoset paqja, përse duhen vrarë njerëz sot nga të dy palët? Prandaj me këtë logjik, politikanët vizionar, qofshin këta izraelit apo arab, konkretisht palestinez, dhe krerë të politikës botërore, të fuqive të mëdha si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca, Britania, Italia e me radhë, por dhe faktori ruso-kinez nuk duhet nënvlerësuar, sepse harruan të themi që edhe ata kanë ndikimin e tyre dhe qëndrimin e tyre, kryesisht ata janë pro-Palestinës, për motive tashmë që dihen, përderisa Izraeli përkrahet vazhdimisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimi demokratik, Rusia autokracia putiniane e Rusisë nuk mund të përkrahi Izraelin, le që ata gjatë kohës pjesën më të madhe të historisë kanë me represion ndaj hebrejve, bile për koincidencë para pak ditësh në një dokumentar shumë të bukur realizuar nga televizionet britanike, mos gabofsha nga BBC-a, jepeshte edhe përveç keq trajtimit edhe në përkampe, torturat e burgjet e hebrejve në Bashkimin Sovjetik, por jep edhe tragjedia e mjekëve, pra e doktorëve të Kremlinit dhe të vetë Stalinit, nga pasojat e cilit ishin ndoshta edhe vetë vdekja e diktatorit ndoshta më të egërt historisë, Josif Vissarionovich Gjugashvili Stalin, i cili për rreth 5 ditë, nga që nuk guxonte kush të hynte në dhomën e tij, ku kishte rënë nga një insult hemoragjik, nuk guxonte të hynte edhe doktori i tij personal dhe për më tepër kryet mjeku i tij ishte arrestuar nga KGB-ja sovjetike, i famshmi mjek, doktori i famshëm Vinogradov. Pra ai pushonte të mjekët dhe iku dhe vet. Kjo që qëndrimi i Rusisë. Po dhe Kina ka interesa tjera me botën arabe, luhet edhe për naftën. Mos harro që është rajoni më i rëndësishëm dhe më i madh i botës për nga rezervat e naftës dhe gazit. Po kështu është dhe rajoni ku kryqëzohen të gjithë udhët veri, jug dhe lindje perëndim të kontinenteve, dhe dihen interesat, nuk mund të injorohen shtetet e qartë, zotit i kanë këto interesa. E qartë, zotit Topollaj, faleminderit që ishit në këtë lidhje të drejt për drejt me Ora News. Edhe unë ju falenderoj dhe shpreh bindjen e plot se qëndrimi i Shqipërisë, i politikës shqiptare, edhe i pozitës dhe i opozitës, do të jetë i drejtë, objektiv, siç ka qenë gjithmonë, me dëshirën e madhe që konflikti të ndalet, çështja palestinezo
izraelite të zgjidhet me negociata dhe në rrugë demokratike, natyrisht dhe me rolin e madh të të rëndësishëm të Këshillit të Sigurimit dhe të Kombeve të Bashkuara. Do të them dhe 10 sekonda dhe diçka. Shkurtimisht pas jemi në fund të transmetimit. Që dhe ambasada jonë është rrezikuar të goditet nga raketat e Hamasit në zonën ku edhe ndodhet aktualisht. Një akt ky i papranueshëm të qellosh dhe të godasësh ambasadat, të cilat kanë status të veçantë, natyrisht është e papranueshme. Ju falenderoj. Faleminderit ju.